राज Në qershor të vitit të kaluar, u miratua edhe ligji i ri për zgjedhjet e përgjithshme. Tash kur dihet edhe data e mbajtjes së zgjedhjeve nacionale, me rëndësi është të dim se me çfarë ndryshimesh do të përballen votuesit si dhe kandidatët për deputet dhe për këtë do të flasim sot me Eugen Cakullin nga Instituti Demokratik i Kosovës. Përshëndetje zotrit Cakulli dhe faleminderit që gjetët kohë. Faleminderit për ftesën. Atëherë zotri Cakulli, do doja ta filloja këtë bisedë me ndryshimet kryesore të ligjit të ri për zgjedhjet e përgjithshme. Çfarë ndryshimesh përfshin ligji i ri dhe çfarë do të thotë kjo dhe si vlerësoni ju këto ndryshime? Ndryshimet e bëra në legjislacionin zgjedhor para rreth një viti, shumë prej të cilave kanë qenë në fakt ndryshime teknike dhe kozmetike të procesit zgjedhor, kanë përfshirë edhe disa elemente të cilat janë kërkuar nga ana e partive politike, ndonse shumë prej tyre kanë qenë edhe të paargumentuara dhe të paarsyetuara në kuptim të nevojës pse është dashur që të bëjnë të njëjtat. Prej tyre vlen të përmendet rritja e votës preferenciale nga 5 në 10 kandidat, që për votuesit nën kupton që do të kenë dyfish më shumë mundësi që të votojnë kandidat brenda subjekteve politike. Ky ndryshim i pa kërkuar as nga misionet vendore, as ndërkombëtare, dhe si problematik nuk është se është evidentuar në ndonjë nga proceset zgjedhore. Në njërën anë, nuk ka qenë i arsyetuar për shkak se në bazë të gjitha matjeve të opinionit publik që ne kemi bërë, del se qytetarët nuk kanë më shumë se 3 deri në 4 kandidatë preferuar brenda një partije politike. Që nuk kupton se edhe në zgjedhjet paraprake, shumë prej qytetarëve mund ta kenë shënuar kandidatin e 5 vetëm sa për thënë që e kanë shënuar apo nuk e kanë shënuar fare. Së dyti, në vitin 2007 Kosova ka aplikuar një model të tillë, pra me 10 kandidatë preferuar në kuadër të votës preferenciale brenda subjekteve politike, por që edhe në atë kohë mesatarja në nivel vendi sipas statistikave zyrtare ka qenë 5.6 vota, që në kuptan se më shumë se 4 votat qytetarve ose nuk janë shënjuar fare, apo si trend mund në kuptoj që mund të ketë pasur raste kur këto vota janë plotësuar nga ana e komisionerve. Për ta bërë të qartë, kjo në njërën anë rrezikon vonesa në procesin zgjedhor, për shkak se tashmë të paktën në parim i bie se komisionerëve do të duhet dyfish më shumë kohë për ta administruar procesin e numrimit, që si kompromis nga ana e partive është por mundësia e numrimit të votave të kandidatëve në përqendra komunale të numrimit. Praktikisht për ta zbërthyer, kjo i bie që në ditën e zgjedhjeve, të dielën e 9 shkurtit të vitit të ardhshëm, qytetarët do të mund të dinë vetëm rezultatet për subjektet politike. Gjatë asaj dite do të mbyllet procesi numrimit me numrimin e votave të subjekteve politike dhe materialet zgjedhore, pra flet votime, do të barte në përqendra komunale të numrimit, ku ditën e nesërme do të numërohen votat për kandidatët e subjekteve. Pastaj kemi edhe dy fishim që i bie që edhe procese, siç e thatë, do të zgjasë edhe më shumë. Po, pra, në radhë parë do të zgjasë procesi si i tillë, e më tutje do të marrë komisionerëve dy fish më shumë kohë sesa që u ka marrë më parë për të numëruar votat e kandidatëve. Për më keq, derisa në nivel vendi, rezultatet e kandidatëve janë numëruar në 2500 vend votime, tashmë ne do t'i kemi vetëm 38 qendra komunale të numrimit, që në rastin ta zëm të Prishtinës, të Prizrenit dhe komunave tjera të mëdha, ku kemi afërsisht 200 vend votime për komunë, me rreth 20 deri në 30 tavolina të numrimit, procesit do të mund të marrë deri në javë të tëra kohë për të përmbyllur në tërsi, pa llogaritur kohën pra që mund të ketë ankesa potenciale, diskrepanca në rezultate të tjera. Kjo në një rënon, le themi, zgjat periudën e numrimit, por së dyti edhe mund ndikoj në besimin e publikut në rezultatet zgjedhore. A ofron hapësirë edhe për manipulim ose keq përdorim? Absolutisht, ndonëse subjektet politike dhe komisionerët fatmirësisht kanë hequr dorë nga praktikat e manipulimit të rezultatit zgjedhor në ditën e zgjedhjeve, ekziston të paktën hapësira që komisionerët në rastet kur qytetarët nuk votojnë të 10 kandidatët, e që gjasat janë që të mos e bëjnë një gjë të tillë, ti plotësojnë votat e mbetura, le themi, në kuadër të votës preferenciale për kandidat që ata mund të kenë. Kjo mund të jetë e shprehur veçanërisht në zona rurale ku komisionerët shpeshherë janë anëtarë të njëjtës familje, pavarësisht se mund të përfaqësojnë
subjektet ndryshme politike në garë zgjedhore, por që si mundësi vetë veti ju mund të ngrisë dyshimit e qytetarët se mos votat e tyre në fakt do të mund të manipulohen, dhe në bindjen tonë, votat për kandidatët janë po ashtë rëndësishme sa vota për partijin. Pra, nuk është esenciale që të kemi reflektim të votës partijake, por të dim që edhe deputetët që zgjedhen brenda ati subjekti politik, të jemi të sigur që kanë ardhur si rezultati votës meritore dhe reflektoj një mend vullnetin qytetar dhe jo të komisionerve të papërgjeshëm që potencialisht mund t'i kesh përdorin. Zotrit Sakolli e përmendët pra dyfishimin e kandidatëve në flet votim, por edhe përmendët edhe çfarë do të thotë kjo për votuesit, për çfarë do të thotë për kandidatët? A i bie kjo që të jetë një garë më ngushtë ose më e vështirë, a do ta ketë vota vlerën e njëjtë? Arsyetimi, kështu jo formal i subjekteve politike, ka qenë që të ofrohet më shumë mundësi kandidatëve të tjerë që të fitojnë vota, por që kjo nuk qëndron as numerikisht, pra empirikisht, e aq më pak në praktik, për shkak se ajo çfarë do të ndodhë me shumë gjasë, është do të kemi koncentrim të votave të degëve të caktuara, pra do të kemi një fryrje artificiale, deputetët do të thirrën në numër shumë të madh të votave, siç e kemi parë në dëm duke u thirrur në 10.000 e 20.000 vota të cilat i kanë marrë, por që në fakt mund të mos jenë reflektimi vullnetit real të qytetarëve, në kuptimin që gara do të mund të jetë në dukje më e hapur për kandidatet, por çfarë do të ndodhë në realitet është që degë të ndryshme, për shkak se në Kosovë, mënyra se si funksionojnë partitë politike janë që degët e komunave të caktuara i shtyjnë përpara kandidatet e tyre dhe bëhet fushat për kandidatet. Tashmë, le të themi barci listës dhe 2-3 kandidatet e parë në listë që rëndom marrin më shumë ti vota, do të bashkangjitet edhe kërkesa e degëve që përveç barcit dhe kandidatëve kryesor të votojnë edhe kandidatët e asaj dege, por që në fund si rezultat do të jetë prapë degët më të mëdha nga komunat më të mëdha do të kenë më shumë potencial për të zgjedhur sesa që kanë kandidatët që vijnë nga rajonet e tjera. Shpenzimet do të jenë edhe më të mëdha, besoj, për shkak edhe të procesit të strukturuar të votimit, të numrimit të votave ndjesë. Kostoja e zgjedhjeve në Kosovë është duke u rritur vazhdimisht, në këto zgjedhje unë besoj dhe tjetë më e larta ndonjëherë, edhe për shkak të votimit preferencial dhe numrimit në përqendra komunale për javë të tëra, por në anën tjetër ndikimin më të madhë në fakt në rritjen e kostos zgjedhjeve do të aketë procesi i votimit jashtë vendit, për shkak se në njërën anë do të kemi kosto shtesë për t'i dërguar stafin nga Kosova për t'administruar procesin e votimit në për ambasada, për shkak se në kuadër të ndryshimeve ligjore është para parë që tashmë votuesi që jetojnë jashtë vendit, pra qytetarët që jetojnë në diasporë dhe në vendet të tjera, do të kenë mundësi që të votojnë fizikisht në ambasadat e vendeve përkatëse, dhe si opcioni i dytë që në fakt është pjesa më e kushtueshme, është mundësia që qytetarët t'i dërgojnë votat në postën e ambasadës në fjalë. Do të paguajnë pra vetë qytetarët? Qytetarët do të paguajnë vetëm kostën e dërgimit të dërgesës postare nga një qytet në vendodin e ambasadës apo konsulatës. Pastaj ambasada bën... Po, pra pastaj shteti i Kosovës në këtë rast komisioni qendror përmes buxhetit që ndahet nga qeveria do ta marr kostën përsipër të dërgimit të këtyre dërgesave nga vendi pritës në Kosovë. Kjo në njërën anë e lehtëson barën financiare për qytetarët, por në anën tjetër nuk duhet harruar që prapë se prapë do të jetë qytetarët që me taksat e tyre indirekt do të paguajnë për këto fletvotime. Mirë po, elementi pozitiv në këtë drejtim është fakti që qytetarët do të sigurohen që me dërgimin e dërgesës postare në misionin diplomatik të Kosovës, do të kenë një lloj sigurie që ato vota do të vinë në Kosovë, e jo sikur më parë kur kemi pasur mijëra, dhjetra mijëra vota në fakt, cilat nuk janë numëruar dhe nuk janë përfshirë në rezultatet përfundimtare zgjedhore, për shkak se aviokompanitë apo kompanitë e dërgesave postare i kanë vënuar të njëjtat dhe nuk i kanë sjellë brenda afatit caktuar ligjor. Zotri Sakolli, gjithashtu dua të flasim pak edhe për vendimin që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mori sot mbi shpenzimet e subjekteve politike në përfushatën zgjedhore, dhe një subjekt politik sipas vendimit të KQZ ka të drejtë të shpenzojë deri në 2.047.149 euro, që i vije jo më pak se 1 euro për kokë të votuesve të regjistruar. A ka pasur tavan të tillë të shpenzimeve edhe më herët, dhe si e vlerësoni këtë ndarje të buxhetit për ta? Ky vendim në fakt përmban dy elemente. Së pari kemi të bëjmë një rritje prej 150.000 votuesish
në listën e votuesve, që është diku rreth 400.000 votues më shumë se sa që kemi banor në bazë të matjeve të fundit të Agjencisë Statistikave në kuadër të regjistrimit të popullsisë. Ndërsa krahasuar me vitin 2021 me zgjedhjet parlamentare, kemi një rritje prej 150.000 votuesish, që është afërsisht trendi zakonshëm i votuesve të rinj që futen në listë votuese. Sa i përket shpenzimeve, në fakt KQZ-ja ka rritur e ka dyfishuar tavanin e shpenzimeve të lejuara për subjektet politike, që në gjitha zgjedhjet paraprake ka qenë 0.50 cent, pra 50 cent për votues. Tashmë do të kenë mundësi që shpenzojnë rreth 1 euro për votues, por që si element në faktun besoj që ka bërë mirë KQZ-ja që e ka rritur këtë tavan. Pse e mendoni këtë? Për shkak se thjesht subjektet politike më parë nuk i kanë deklaruar realisht shpenzimet e tyre, pra pritje që të shpenzojnë vetëm rreth 800.000 apo 900.000 euro për fushat kanë qenë jo realiste, sidomos në raport me rritjen e kostos për të bërë fushat, e sidomos fushatës në rrjetet sociale. Ne besojmë që është më mirë që të ketë një rritje të tillë në raport edhe me rritjen e inflacionit, por edhe rritjes së kostos së shpenzimeve për fushat, në mënyrë që KQZ-ja mund të kryej kontrole më efektive financiare. Në këtë mënyrë, zyra për kontrollin financiar që operon brenda KQZ-s, në bazë të mandatit ligjor, do të ketë mundësi që të ushtroj kontrol efektiv gjatë aktivitetit të secilit subjekt politik për gjatë fushatës zgjedhore, për të parë le të themi se sa billboard janë shtypur, sa është numri i personave që marrin pjesë në aktivitete, e në këtë mënyrë do të dilet me raportet cilat konstatojnë nëse ka pasur te i kalim të shpenzimeve apo jo, e që në bazë të përvojës tonë, unë kujtoj në vitin 2019 pa të mbërë një matje të tillë kur nuk ka pasur pra pandemi, dhe gjetjet tona tregonin që gjitha subjektet politike, pothuajse pa përjashtim, kanë shpenzuar rreth dy fish më shumë se sa norma e lejuar nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe në këtë matje ne kemi përfshirë vetëm aktivitetet publike. Pa i përfshirë shpenzimet në rrjetet sociale, takimet private të cilat subjektet politike i mbajnë të tjera, të cilat nuk reflektojnë raportet vjetore financiare të subjekteve politike, as më pak në ato të fushatës. Kjo ka mundësuar partive politike që edhe të marrin donacionet të fsheta, të cilat kanë qenë fenomen, le të themi, shprehur për një lloj sekreti publik, edhe pse formalisht kemi pasur parti të cilat kanë deklaruar vetëm 10 euro donacione, dhe po flasim për parti parlamentare, nëse kemi parë raportet e tyre financiare, delcet njëtat funksionojnë me borgje për gjatë viteve, por në realitet njëtat marrin rreth 5 milion euro nga buxheti shtetit në baza vjetore. Më pari kanë marrë 4.2 milion, derisa në dy vitet e fundit marrin 5 milion euro nga buxheti i shtetit, vetëm partitë parlamentare, që është një mundësi e jashtëzakonshme që të njëjtit të konsolidojnë strukturat e brendshme dhe që të bëjnë aktivitetet fushatës, pa llogaritur këtu edhe donacionet e shumta që të njëjtat i marrin nga kompanitë private, shumë prej cilave nuk deklarohen për shkak të një ndalese në ligjin për financimin e subjekteve politike, që përcakton se subjektet politike nuk mund pranojnë donacione nga kompani cilat janë në obligim kontraktual me institucionet qendrore, dhe jo vetëm gjatë fushatës, por edhe 3 vite pasi që të njëta t'i kenë marrë donacionet, që në fakt vetëm se i detyron këto kompani që t'japin donacionet të pa deklaruara, për shkak se të njëta do të penalizoheshin për marrjen e tenderve qoftë në nivelin komunal apo në atë qendror. Është i raport, gjithashtu duhet ta përmendemi që në vend mbahen zgjedhje të rregullta, a e determinon kjo në ndonjë farë mënyre cilësi më të mirë të procesit, apo nuk ndërlidhet fare dhe pse janë të rregullta? Për bindjen tonë, ofrimi apo përmbushja mandatit kushtetues që i mundëson KQZ-s që zgjedhjet i organizoj në afate më të zgjatura, pra tani më KQZ-ja do të ketë më shumë se 5 muaj kohë në dispozicion për të organizuar këtë proces, që krahasuar me gjitha raste tjera pas pavarësis, ku zgjedhjet janë mbajtur rreth 35 deri në 40 ditë nga data e shpalljes, është kohë më se mjaftueshme për KQZ-n. Në anën tjetër, përvoja të rëgën që KQZ-ja si institucion është mësuar me punë në presion dhe të organizoj zgjedhjet edhe si brenda afateve të shkurtuara kohore, por që unë besoj që është hapi mirë që të konsolidohet në fakt një kalendar i rregullt zgjedhor, në mënyrë që KQZ-ja të ketë më shumë kohë në dispozicion për të përgatitur, sidomos në këto zgjedhje, pra kur kemi ndryshime në votën preferenciale, votimin jashtëvendit, votimin me kusht, heshtjen zgjedhore, mënyrën se si certifikohen kandidatët, e një sër operacione shtira zgjedhore, për cilat KQZ-ja duhet zhvilloj kampanja intenzive të informimit dhe edukimit të votuesve,
që realisht është pjesa ku KQZ-ja ka çaluar më shumë ti përgjatë gjitha proceseve zgjedhore. Ju jeni në monitorim, përcjellni gjithmonë aktivitetet, themi edhe në veprimet e ndërmarra nga KQZ-ja. Si vlerësoni ato, a si po shkon puna me ç'kemi dhe kohë, siç e përmendë edhe ti? Demokracia në veprim, e cila është koalicioni vendor i organizatave jo qeveritare për vëzhgimin e zgjedhjeve, merret me vëzhgimin sistematik të gjitha hapave të procesit zgjedhor, ku pa dyshim përfshihet edhe periudha e informimit publik. Deri më tani, e kemi parë si pozitiv faktin që KQZ-ja, ende pa u shpallur në fakt data e zgjedhjeve nga ana e presidentes, ka filluar me disa spotet cilat shërbejnë për informimin e votuesve për, le të themi, ndryshimet në 10 kandidatë, votimin jashtë vendit e të tjera, por që ne besojmë që këtu duhet të intensifikohen dhe duhet të... Kemi pasë dhe shpërndarje të broshurave dhe për mërgjimtarët. Po, kemi parë që në përqendrat kryesore në Kosovë, sidomos në kryeqytet, janë shpërndarë broshura se si bëhet regjistrimi i votuesve jashtë vendit, por që ne besojmë që këtu duhet të intensifikohen tutje për shkak se mërgata cila ka qenë, le të themi, më e pranishme për gjatë javëve të fundit, nuk do të vazhdojë të jetë në Kosovë edhe për 5 muaj të ardhshëm. Dhe ne vëritim fushata të targetuara për këto grup mosha dhe për këtë grup demografik që jetojnë jashtë vendit. Pra duhet të ketë kampanja specifike vetëm për votuesit jashtë vendit, të cilëve duhet të qasen në radhë të parë përmes kanaleve të rrjeteve sociale dhe së dyti përmes ndihmës ambasadave tona, të cilat operojnë jashtë vendit, por edhe të konsulatave njëkohësisht, në mënyrë që votuesve të bëhen të qarta cilat janë procedura që ata duhet të ndjekin për të votuar, për shkak se edhe pse u është mundësuar votimi në ambasada, kjo nuk do të vlejë për gjithë shqetarët. Në radhë parë, jo të gjitha 53 misionit diplomatike të Kosovës do të hapen si qendra të votimit. Do të jetë në diskrecion të KQZ-s dhe Ministrisë Punëve të Jashtme të përcaktojnë se cilat prej tyre i plotësojnë kushtet, e në realitet ne e dimë që shumica ambasadave dhe konsulatave të Kosovës operojnë në përhapësira të ngushta. Pra, kur flasim cilat... për kushte, flasim për hapësirë. Ku... Hapësirë fizike se a mund të administrojt procesi zgjedhor. Dhe gjasat janë shumë të mëdha që qendrat të votimi do të hapen vetëm në një pjesë të ambasadave dhe të konsulatave, derisa në anën tjetër edhe aty do të jetë i kufizuar numri i shqetarëve që mund votojnë. Me shumë gjasë do të varet se kush aplikon i pari, pra do të ndiqet linja e aplikimit së pari, dhe në këtë mënyrë, duke ndjekur edhe maksimumin e votuesve të lejuar edhe në Kosovë, unë nuk besoj që mund të kemi ndonjë qendër që mund të i kaloj numrin prej 800-1000 votues për mision diplomatik, përkatësisht për qendër të votimit, që nuk kupton se maksimalisht rreth 25.000 deri në 30.000 shqiptar mund të jenë ata fatlum, le themi kushtimisht, cilët do të mund të votojnë në permisione diplomatike, derisa pjesa e mbetur do duhet që t'i dërgojnë fletëvotimet e tyre përmes dërgesave postare në misionin diplomatik apo drejt për drejt në Kosovë, siç është mundësia që ka qenë edhe më parë në kuadër të zgjedhjeve. Zoti Sakolli, nuk do doja të mos e përmendja edhe deklaratat edhe vizitat e takimet që subjektet politike si ato si opozita ashtu edhe pushteti kanë bërë sidomos pas saktimit të datës së mbajtjes së zgjedhjeve që në një farë mënyre ta le shije në një fushate para zgjedhore. Si vlerësoni këto deklarime, takime, vizita, a bie ndesh me rregullat e zgjedhjeve? Fatkeqësisht, periudha e parafushatës nuk është normuar pavarësisht kërkesave tona si organizata të shoqërisë civile e tona si KDI në veçanti, për shkak se partitë e kanë parë më të udhës që të lënë këtë hapësirë të parregulluar në mënyrë që të njëjta të bëjnë fushatë. Sipas bindjes time, në fakt periudha zyrtare 30 ditore e fushatës shërben vetëm për përmbyllje të aktiviteteve. Për shkak se pjesa esenciale e fushatës zhvillohet që nga dita e shpalljes së zgjedhjeve nga ana e presidentes dhe partitë politike vetëm se do ta intensifikojnë. Kjo do të manifestohet sidomos pas fillimit të sesionit të ri të punës së kuvendit, ku besoj që retorika dhe diskursi që do të përdoren nga ana e deputetëve do të jetë tërësisht elektoral dhe në fakt vetë funksionimi i kuvendit do të jetë në shërbim të fushatës zgjedhore si nga ana e partisë në pushtet, ashtu edhe nga ana e partive opozitare, duke ditur pra performancën jo të mirë të kuvendit si në ligjbërje, ashtu edhe në përfacim dhe mbikëqyrje për gjatë viteve të fundit. Në anën tjetër,
partive politike parafushata u mundësën që të operojnë jashtë rregullativës ligjore. Pra edhe rastet e shkeljeve potenciale për njoftimin e të bimeve, takimeve të tjera, do të mbesim të pandëshkuara për shkak se efektivisht PZOP-ja do t'i ketë duart e lidhura përveç rasteve të shkeljeve të rënda të kodit të mirësjelljes së subjekteve politike, ku përfshihet shfrytëzimi i hapësirave publike apo i fëmijëve, i zyrtarëve publike të tjera, cilat në të kaluarën ka pasur raste kur PZOP-ja edhe jashtë periudhës së fushatës zyrtare i ka imponuar dhe i ka shqiptuar gjoba partive politike. Në raport me fushatën, ekziston një lloj zbrastire në fakt ligjore, për shkak se KZS-t ka caktuar afat ligjor dhe periudhë të fushatës, periudhën prej 11 janarit deri më 9 shkurt. Mirë po ligji thotë që periudha e fushatës vlen 30 ditë para hapjes së qendrave të votimit. E qendrat e votimit jashtë vendit do të hapen të shtunën dhe jo të dielën. Për shkak se procesi i votimit jashtë vendit zhvillohet një ditë më herët, e që pastaj është e paqartë nëse partitë do të mund të bëjnë fushatë të shtunën në Kosovë siç kanë bërë zakonisht, apo jo, dhe përbindjen tonë do duhet që në fakt gjë të përcaktohej dhe të qartësohej nga ana e KQZ-s, në mënyrë që të mos jemi pastaj subjekt i gjobave dhe ndëshkimeve nga PZOP-ja vetë partitë politike, por që edhe qytetarët ta kenë një lloj hapësire të reflektojnë mbi programet, edhe pse nuk ka të paktën përvoja tregon që programet kanë qenë faktori i fundit që qytetarët e marrin parasysh kur përcaktohen për të votuar për një parti, por që të paktën të kenë një periudhë të qetë nga aktivitetet e shumta të subjekteve politike dhe eventualisht të përcaktohen se për cilin subjekt do të votojnë dhe për cilët kandidat do të përzgjedhin votën e tyre preferenciale. Zotrica Kulli, falenderoj shumë për këtë bisedë, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë, kënaqësia ime. Në vazhdim